Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Jeni 50 vjeqe si për, ja ushqime që duhet të hani gjdo dit. Nëse jeni mbi 50 vjeqe, me siguri keni vënëre se ushqimi ju ndikon edhe tek mënyra se si jetoni. Me kalimin e moshës, nevoja tona ushqyese se ndryshojnë dhe shpreja ju jeni ajo që hani bët e dhe me rëndësishme se kur më parë. Gratë të shojnë se nivellet e estrogenit bjen me menopauzën, gjë kjo që në ullje e masës kockore edhe një nevoj në rritje për ushqime të pasura me kalcium, që mund të ndihmojnë në parandalimin e osteoporozës. Dhe si për gratë, ashtu dhe për burat, trupat unë basin aftësine për të prodhuar insulinën, duke quar në qeku liber të niveleve të sheqeri në gjak dhe zhvillime të mundshme të diabetit të tipi 2. Metabolizmi nga daleso e gjithashtu veçanërisht pas moshës 60 vijqare, që do të thotë se ushqime me kalori ka në më shumë gjasa të shkaktojnë shtim të peshes. Ditologës sugjerojnë se njerëzdin bëj 50 vjetë që duhet të marrin të ushqime në marketet të tyre. Erzasi, majdenos, shafran dhe rozmarin. Për shkak se kripa mund të kontriboj në presionin e lartë të gjakut, doktor Nina Blackman, një mjeke në New York, sygjeron kufizimin e kripës shamë shumë tjetë e mundur. Në vënd të kripës, rekomandohet të shtoni ushqime me erza si qësh majdanozi, shafrani dhe rozmarina. Fasule Si pas nutricionistës Tara Tamino, fasulet janë në një mundësi e shkërqyër për njerëzin bëj 50 vjeqë. Pasulet janë një burim i shkëllqyër i fibrave si dhe proteinave me bazë bimore. Fibrat janë një lëndë ushqyese kryesore për shëndetin e zemrës. Menajimin e sheqeri në gjak dhe kontrolin e peshës, citoj Tara Tamonia. Gjizë me pak yndyrë. Në rrasën nuk keni dëgjuar gjiza që bën një rikëthim të madhë, e këtë ton ekspertja është një opcioni shkëllqyër për njerëzdi në bëj 50 vjeqë. Ky ushqim proteinik kjo është një zgjidhje e shkëlqyer për çdo vakt ditës. Zarzavate me gjethe jeshile. Zgjidhni nga zarzavatet tuaja të, të preferuara ato me gjethe. Ajo sugjeron spinaqin, lakrën jeshile, madje edhe brokoli. Këto perime janë të larta në fiber, në hekur, në magnez, në kalium dhe në kalcium. Të gjitha janë të vendimtare për shëndetin e zemrës. Zarzavatet me gjethe jeshile janë të ulta në karbohidrate dhe kalori, duke i bërë ato një shtest të shkëllqyër për dietën nëse po përpicjenit të menagjoni, peshën dhe sheqerje në gjatë. Frutat e pëllit Të gjitha lojet e manave, duke përfshirë luleshtërë dhe të boronica dhe mana janë të mbushura me përfitime shëndecore për njerëzit një 50 vjeqë. Ato janë të pasur me të cilë ndihmojnë në nëzbutjen e inflamacionit dhe japin trupit veti antishë së mundje, thot, to manja. Salmoni është një ushqim kryesor për njerëzit mi 50 vjeqë për shkak dhe përmbajtës së ti të omega 3. Frutat e thata Bajamet, arat, farat e liri dhe farat të qia janë të pashura me ndyra shëndetsore për zemrë. Fibra dhe lëndë të ushqyese thelbësore shpjegon dhe të loge marin e melan. Ato mund të ndihmojnë në ruajtja në niveleve të kolesterolit të shëndetshëm, të mështesin shëndetin e tretjes dhe të ofrojnë një burim të proteinave në bazë bimore kuenoa dhe oriz i kafë. Dritrat integrale janë një tjetër mundësi e shkëllqyherë për personat në bi 50 vjeqë. Kuinoa, oriz kafë, gruri dhe tërshëra janë të pasura me fibra dhe karbohidrate komplekse. Ato sugjerojnë gjerojnë energjit të qëndrueshme që ndihmojnë në tretjen dhe ndihmojnë në regullimin e niveleve të sheqeri në gjak, duke reduktuar rezikun e shvillimit të sëmundjeve metabolike, citoj me lamë. Gjithashtu është që erja është një akt kryesor për të përmirësuar gjëndjen tuaj. uaj. Ushqimet ju forcojnë edhe muskujt, gjithashtu dhe kockat dhe përmirësojnë aktivitetet të Konsumi për ditë me një burimi të proteinave me vlerat larta biologike, por pa e ndyrë si veza peshku ku mishi shpendve ose mishi ku i që pat jam, është i rëndësirës të veçan. Këto ushqime janë të domosdoshme për të mbajtur masën muskulare dhe për të prodhuar qelizat të sistemit imunitarë veçanërisht të moshuarit në në duhet të plotsoj në pjatën me nevoja aditore për këto ushime. Një mënyrë është marja e tyre në formë të lëngshme, gjithashtu edhe në smuthi. Kujdesu më shumë për aparatin tretës pas të pesë vjetave. Ushqimi duhet jeti mjaftu e në karbohidratet të dhura, në mënyrë që trupi të mos shpenzojë proteinat për glukozën. Ushqime të tida si fasunet, zërzavate, drithrat e plota, frutat e thata, janë në gjithashtu të pasura edhe me fiber gjë që garanton një marmëvajtje të mire të zorve dhe parandalon kaps lëkun, një problem shumë i përapur në moshat e mdha. Kujdes, konsumi ushqimeve me fibra duhet të shoqërojnë me sasi të mjaftueshme të ujit, për ndryshe kemi efekte të kunder tangë të cilat dështojnë organizmin. Mbroni shëndetin e zemrës Ashtu si kurse edhe moshat e reja, konsumi i ndyrës duhet të jetë i pakët sa për të përmirësuar shijen dhe për të mos rritur rrezikun e arteriosklerozës. Por lloji i ndyrnave është akoma më i rëndësishëm. Ato më të preferuar atë janë në ndyrnat bimore si vaj u lirit, avokado, ara dhe peshjit e kaltër. Kontrolloni nivelin e vitaminës B12. 10 dhe në 30% të të dhe vuajnë nga gastriti atrofik, të cilat janë të rezikshme nga mungesa e vitaminës B12 pasi nuk arinë të përthithen më nga ushqimi, duke marrë parasysh edhe pasojën e shkatrimtare për munges në vitaminës B12 që sjedhë si anemia, dëmtimi i pari kuperuashëm neurologik, marja e saj mjaftuash me dhe monitorimi vazhduashëm është të përri rëndësishëm. Urshimet që përmbajnë janë jo vetëm ato me origin shtazore si pula, peshku, bulmeti, veza dhe mishi. Nëse përthitja nga ushqimet e cënuara, mund tjetë me lartë atër marja vitaminës B12, duhet të bëhe në përmjet suplementeve. Djedhi është i rëndësishëm, sidomos në moshat të thyera. Mungesa e vitaminës D është një problem shëndetësor sidomos për moshat dhe treta. Burimi kësaj substancët të domës doshme është kërësisht në përmjet ushqyërjes dhe djedhi. Përveç faktit se të moshuar i dalin shumë pak në djelë, aftësia e lëkurës së tyre për të produar vitaminën D ullet njeshë. Për këta arsye në moshën e madhe duhet marë suplementi vitaminës D, në të shumë të në rasteve për të siguruar forcën e muskrutare dhe gjithashtu forcën e kockave. Për moshat nga 51 dhe në 70 vjeq në 15 mikrogram në di, nërsa mbi 71 vjeq rekomandohet një dozën prej 20 mikrogram në di. Pini qumësht. Qumështi freskët është një burim i mirë për të marrë sasin e nevojshme të kalciumit dhe për të përthithur atë. Laktoza që gjendë të qumështi ndihmonë në përthithjen e këti minerali, mungesa e cila përbadhet edhe në të moshuarit me osteoporozën dhe fraktura. Burimet të tjera janë kalciumi janë drithrate, shtazonuara, fasulet, sardele dhe të gjitha ato që përfshien edhe brokoli. Si pas rastit, suplementet me kalcium mund tjenë të nevojshme, por vetëm në nënvikyre në një mjeku. Mos lejoni që t'ju ikë oreksi. reksi. në mos shumë të madhe, shqisa e shijimit venitet dhe oreksi vjen gjithmonë me i pakët. Kjo mund të përbëjë rezik në ushtë për këto grup mosha, e cila që në do bësi dhe së mundje. Zinku është minerali që lidhet me oreksin dhe vjetre të meret më pak se duhet nga të moshuarit ushimet e pasurat të zinkut duhet të bëjnë pjesë për të parandaluar edhe problemet të ndryshme të trupi. Përëndaj në dietën tuaj duhet të shtoni mishin e vicit, spinachin, farat, vajnë e kungullit, fasulet, farat e lirit, karkalecat, hudrat edhe të verdhën e vezës në mënyrë që të keni një ushtuirje më të mirë. Mbroni shëndetin tuaj, pasi vetëm kështu, mund të përmirësoni gjendjen tuaj fizike dhe gjithashtu për të përmirësuar anën tuaj mentale pasi për mas të pesë djetave jeta fillon të ndryshojë e rënd. Plakja dhe efektet e saj mund të përfshi në domës doshmërisht shëndetin e dobe të dhëmve, humbje në kujtesës, shikimin dhe dobesim të aktivitet e dhe fizike, janë të gjithat të pashmangshme dhe dhinë me kohën. Por ajo që ka rëndësi është të ti trajtoni dhe të zvogëlloni efektet, ndërsa jeni duke u plakur dhe duke u kujdesër më shumë për anën të uaj shëndecore dhe atë të ushqyërjes. Vëmëndje, Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosës zëvëndësojnë në këshillan nga mjeku juaj ose osofruesi i kujdesit tuaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetë. Pasit ta adyqonit këtë video, do juftojati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miq të tuaj.